t'ai vise, po t'ai vise. Se bësh e dikta? Është më bukur ajo kënga kokaina? Po këngën po, të ngacmova me këngën. Më fal, po. Tani un po them. Po nuk ta kam thënë kështu që ti pi drog. O ti ke thënë s'mund rrin po atë. Në një kohë që jena ta mbyllën këtu, edhe un se di se jam shku në herë për atë punë. Atë çfarë do sot? Më kërkon një llogari për të. Më trego arsyen se e the. Po, do ta tregoj një ditë. Jo më ma trego sot. Po s'ta tregoj un kur do. Po do ta tregosh se s'bën. Se s'ke ka shkon, një një që e thëtë, a ti pas kam frikë. Nuk më detyron dot. Po të detyroj më se më ke përmanë mu, nuk jam të thani, ke thani në qëtësorit. E du me ditun se jam kurios. E shumë e shumëtuar kjo bisetë. Vazhdoje? Jo, nuk e vazhdoje, se unë nuk bie në këtë bisetë tani. Nuk shumëtuash ma fort.